Jemi rikthyer, jemi rikthyer për të vazhduar analizën aty ku e kemi lënë përpara publicitetit, gjithmonë në kontekstin e të kuptuarit të dinamikës së zhvillimit të Shqipërisë, këtë stad në cilin jemi, në disa nga shtyllat kryesore, qoftë luftën kundër korrupsionit, pavarësisë gjyqësorit apo edhe shtylla të tjera shumë të rëndësishme siç janë zgjedhjet e lira dhe të ndeshme që do t'i diskutojmë pas pak, edhe liria e medias. Po jemi gjithmonë me fokusin tek pavarësia e gjyqësorit, konteksti i korrupsionit, edhe gjithë këto detaje, elementë që ne i shohim për ditë, edhe që tëftuarit e thanë në pjesën e parë, dhe në një lloj forme na tregojnë në terma real se çfarë domethënie ka raporti që po mundohemi ta lexojmë sot në mënyrë të detajuar i Departamentit Amerikan të Shtetit. Edhe ngelëm pak tek një ngjarje që mbeti më shumë ngjarje mediatike, zotë Muçi. Një ngjarje mediatike që nuk arriti ose nuk mori, le të themi, vëmendjen e dur nga institucionet, që nuk e kuptoi pse nuk e vlerësojnë si të rëndësishëm kontekstin në cilin është Shqipëria për të hequr çdo lloj hije dyshimi për provimin e shkollës magjistraturës. E përmendi pak Karamuçin pjesën e parë. Se si ata që zgjidhen sot janë gjyqtarë dhe prokurorë. Janë gjyqtarë dhe prokurorët e të nesërmes. Ai sistemi drejtësisë të nesërmes. Si e ke parë atë ngjarje? Ke lexuar vetëm mediat, ke pasur mundësi të marrësh informacion brenda? Po, më thënë drejtën për shkak të kontakteve kam marrë informacion. Po, sigurisht, ju jeni pjesë avokat, pjesë sistemit, njohjeve. E para një parimisht duhet mendojmë, duhet të theksojmë që kemi dy shokë që na thonë një gjë. Kemi dy shokë që na thonë një gjë. Po ai u thon vërtetën. Jo, po s'ka arsye pse po sa thonë. Po themi se do thonë vërtetën. Nuk ka frikë të thonë vërtetën. Në të gjitha nivelet. E para një duhet të theksoj që është një ngjarje shumë e rëndë. Pra ai që themi në departamentin e shtetit sot. Po, a ka një ngjarje aty te magjistratura? Pa diskutim ka një ngjarje shumë të rëndë. Ngjarja është në lexoni dy dokumenta. Okej. Informacionin e bordit të drejtues shkollës magjistraturës dhe peticionin e studentëve, e kandidatëve jo studentëve, kandidatëve për prokuror dhe gjyqtar. Pra aty ka të dy palet e përshkruajnë në mënyrë të ndryshme atë që ne i themi faktin, pasi ka ndodhur ngjarja. Se çfarë ka ndodhur? Siç e ndodh. Studentët thonë që u bë shkolla, u bën fali testi i parë, testi psikologjik dhe i gjuhës shqipe, dhe inteligjencë dhe gjuhës, dhe u korrigjua me skantron në sallë dhe u shpall rezultati dhe dolën 78 fitues. Ndërkohë që në raportin e saj bordi i shkollës thotë që nuk u shpall në fitues thotë, por duhet se kishte kontestime u bë korrigjim manual. Dhe cilë është arsye thotë? Arsye i thotë bordi disa nga arsyet. Thotë sepse kishte pak fitues në raportin e vitit të tjera. Sepse kishte teza me 2 deri 5 pikë. Pra e kupton çfarë lidhje ka rinumërimi, çfarë lidhje ka rikorrigjimi, se po flas me rinumërimi në politikë, rikorrigjimi me janë pak fitues. Është shumë e rëndë kjo. Sepse, shiko, duhet të themi një gjë, në momentin që shpallet, ai është proces administrativ, ne se analizojmë nga pamja ligjore. Në momentin që shpallet rezultati, kjo është vendimarrje administrative. Nuk është thjesht e shpallëm sot e bisedojmë dhe e shpallim nesër përsëri. Quhet vendimarrje administrative në deklarative, pra u korrigjuan provimet, u dha rezultatet, ai quhet vendimarrje. Çdo veprim tjetër pas këtij momenti nuk funksionon në ndërmarrje. Nuk ka justifikim, ka tjetër emër pasaj. Jo vetëm aq, ka linjë gjyqësore që ka linjë, ka tjetër emër pasaj, veprim jo ligjor, është veprim kundërshtim me ligjin. Ta bëjmë të lutem bërë. Dhe kjo, dhe shkon të korrigjimi, dhe studentët thonë që nuk u korrigjuan në prezencën tonë, vetë komisioni bën zonë korrigjimet. Vazhdon korrigjimet e skantronin përsëri, i rikorrigjon duke shtuar 4 pikë secili student, dhe inkohësisht rritet ulet po themi via e fituesve dhe shtohen në 40 të tjerë, i korrigjon në mënyrë manuale disa, siç thot peticioni studentëve, nuk po marrë informacionin që kemi ne, po peticioni studentëve dhe raporti i bordit të shkollës. Dhe në këtë moment shtohen 10 ose disa të tjerë, dhe 140 vet. Pra nga 78 shkojnë në 40 vet. Kjo është shumë e rëndë. Aty ka një shkele për mua. Ka dy faza momenti provimi i shkollës magjistraturës. Unë jam vetë produkti i shkollës magjistraturës në vitet e para. Dhe konkursi jonë ka qenë jashtëzakonisht rrep. Dhe monitoruar në mënyrë të rrep nga Këshilli i Evropës atë periudhë. Dhe ka dy faza. Faza e parë është kjo që thamë inteligjencë dhe gjuhë shqipe. Po, jemi në fazë kemi arritë kur bëjmë provim gjyqtar prokuror për gjuhën shqipe, mendo ku është niveli i Shqipërisë mirë ne. Megjithatë, ajo që është. Sot kemi edhe nga prurjet kemi parë që ajo është. Pa diskutim, ne kuptojmë, e kuptojmë zot, e kuptojmë pra, po prandaj themi ku jemi, kjo është tjetër temë. Po me lojën e prurjeve duhet bëj ajo është. Kjo është temë tjetër. Provimi i parë që duhet bërë gjuhë. Gjeni vetëm çfarë do të thënë. Tani ligji thotë është shumë i qartë, ligji për statusin e misionit të drejtësisë, misionit të drejtësisë kufizuar të administratorës. Korrigjimi i fazës së parë bëhet në mënyrë teknike. Është e vetmja fazë që korrigjohet në mënyrë teknike. Pjesa tjetër, provimi që do bëhet me shkrim për lëndët dhe për kazuset, është manual, do korrigjohet në mënyrë manuale nga komisioni, është normale. I vetmi test objekt super objektiv është ky i pari, që është korrigjim teknik. Ligji thotë, e thot shprehimisht ligji, korrigjimi i fazës parë bëhet në mënyrë teknike. Si mund të korrigjosh në mënyrë manuale ti?
Ti ke shkelur ligjin. Tani këtë e thatë ju, e kupton? Nuk e thash unë, po. Dakor. Ne do të diskutojmë. Nëse ligji thon diçka dhe ti nuk e ke bërë, ti praktikisht. Po dakor pra. Mbase jo shkelur, po jo respektuar. Jo shkelur, kur thotë në teknike, terminologjin mund ta rrugojnë se do. Dhe se më hoqë diçka nga mendimi që kisha në kokë. Pra, kjo shkelur shumë rënd. Si mund ta korrigjosh mirë të manualit? Po si zgjidhet? Domethënë këtu dyshim. Po nuk ka kjo dyshim për mua. Kjo shkelje ligjore që është bërë. Plus, tani e thon, nuk kam. Doli ministri i drejtësisë të nesmen dhe tha, "Unë i kërkova antarëve të bordit vinit ato çka ka ndodhur." Unë kam ministri i drejtësisë. Shikoj, ajo është një vendimarrje administrative që duhet goditur. Por shkoj me sërtumës është pjesë e zinxhirit të isonë drejtësisë. Dhe për fat, ministri i drejtësisë duhet dalë dhe të japin llogari. Jo, është antarë i bordit, është antarë i bordit, s'ka punë para ndryrimit. A nuk ka punë? S'ka punë ndryrimi i drejtësisë aty. Aty ose do të çojë te etoni si drejtësisë, i vjen si dëshënës ka bërë penale, ose është antar i bordit. Dhe gjitha këto, ai procedurë bër, ai konkurs po duhet anulluar urgjent. Kemi të bëjmë me gjyqtarët e prokurorëve të ardhshëm të Shqipërisë. Pra nuk është gjë kaq e thjeshtë çështja. Jan 50 gjyqtarë prokurorë. Nuk do bëjmë një reformë tjetër për të shmangur këtë gabim që është bërë tani, nëse është gabim. Ne diçka edhe të fundit do të thënë se këtë çanë mund ta veshëm. Duhet ha shumë këtë. Duhet të jemi gjë teleshikuese. I vetmi institucioni si drejtësisë që u shmang nga reforma drejtësi, por se unë kam qenë, unë e di, kjo është shkaku i gjithë të tjerë që kemi në sot, reforma drejtësi, dhe vazhdoj të qëndroj ti mendimi, pavarësisht se ku nështohet, në momentin që ne do pranojmë që reforma drejtësisë ishte shkatrimi i sistemit drejtësisë dhe sistemi demokratik qeverisës, atëherë do fillojmë të rikorrigjojmë sistemin demokratik qeverisës dhe sistemin drejtësisë. I vetmi institucion që nuk do nështrua vetimin është shkolla e magistraturës. Aty, pavarësisht aty kemi të bëjmë me një sistem mjaft të rëndësishëm që prodhon qytetarë të ardhshëm, ata që janë atje si unë shtruan se vetimut. Pavarësisht në logjikën përsëri të vetimut të gabuar. Pavarësisht se kjo ka ska vlerë. Pra, kjo është një çështje mjaft e rëndësishme. Okay. Pastaj për të ish humorit të brendshëm që ka ndodhur në sallë, ato që ka ndodhur që më kanë thënë në sallën e provimit, aty është për humor pastaj për ta. Mënyrë se si është bërë. E prishin banalitete, domethënë. Domethënë ato pastaj si janë vlerë dituar shas publikisht. Kemi disa vite që ne nuk dimë të bëjmë konkurse, gara të ndershme, të besueshme, jo vetëm për sistemin e drejtësisë, por edhe për policinë. Nuk dim. S'dim. Ose na janë ngatruar këmbët me këto gjërat e tjera të ndikimit. Apo nuk duam. Ose nuk dim ose nuk duam, se është. Jo, mundohemi ti bëjmë. Nëse kemi ditur përpara. Rrugës tani nuk ditëm ti bëjmë na falni dhe fillojmë pastaj bëjmë autokritika. Sistemi s'funksionoi, ne llogaritëm kështu, ne ndryshuam rregullin për këtë dhe ndërkombëtarët, folëm më çfarë për këtë raportin. Në thonë, dore, do rrisni, do forconi kapacitetet ju për të bërë provimet të tila. Në thonë, sa, për e marrë kështu si. Pse, sepse ta se kuptojnë që brënda kësaj, ne jemi ta për ta bërë, por në futën gjithë këto të tjera, shkopa në përrota, edhe justifikimi vetëm, të këta është nuk ditëm ta bërë në cishë duhet. Tani, e një të gjithë që tha, o kadi, ka ndodhe në policinë në shtetë, me këto gradat e famshë. Unë bëra një status, dhe se më bërë pishman fare që e kam bërë. Sa e rënd është ajo qëfar ka ndodhë me gradat? Do të them vetëm një gjë. Vetëm një gjë, gafa me male që është bërë me atë konkurs për gradat, ka qënë që ti shpalë fillimin e konkurimit, që kjo është për veprë penale, i thua njerëzve konkuroni, edhe gjatë rrugës ndryshon regullë. Ani, kush më përgjësi për këtë? Me qëfar justifikimi? Me justifikimi që, ju thash, nuk dim të bëjmë si shduhet. Po e bëjmë të, po e thjeshtojmë? Po e thjeshtojmë. Në regullat janë ndryshuar me justifikimin e të thjeshtojmë. Dhe pastaj aty kur, po të shikosh emrat, në mbrapa, se unë janë pedagog vetë. Dhe ne kemi vite që i kemi hequr nga Universitetit Tiranës provimin me gojë. Ja, vetëm e shkrim, se me gojë shumë subjektive. Nuk arrin do të ta ndërsoj tjetëri. Regjistrohet le një dokument dhe një prof. Atëherë ti pse vazhdo në 2024 akoma me testimin dhe me gojë, se po e ka bër, po ka dalë me minimalen e pikëve me shkrim të rregullosh me gojë, që ta nxjerrësh patjetër se ke marr urdhër. Këtë ishte jo, është të kadë ligji, vetëm një pjesë është të ligji do. Jo, është kjo gjë e tëra, çfarë produkti po marrin ne? Produkti ata personat që kanë dalë, që kanë marrë gratë, disa prej tyre, jo të gjithë, unë respektoj, kam koleg, disa prej tyre etj, por për disa është qeshur. Një rast ka lexuar një libër në jetë dhe kanë dalë me pikë të frikshme. Dhe nga dolën këto pikë, nga u prodhuan. Se Shqipëria ka një të mirë që është e keqja e vetë. Ja dy shikoj krajnizëm se fillojnë pastaj edhe. Të gjithë njohin të gjithë. Fillojnë pastaj të rilevohen se kush fitoi. Nepotizmi. Jo, nepotizmi jo, krajnizmi. Krajnizmi. Tironca, shumë veta Tironca. Pse Tironca?
Sërë drejtori i përgjithshëm nga Tirana, duhet të jenë këta nga Tirana. Që dolin po këta të tjerët. Po këta të tjerët, ja. Atëherë barazohet, ekuilibrohet gjithë harta e Shqipërisë. Se të gjithë janë binona ata. Pa diskutim është, pa diskutim. Mos i them me emra. E dyta, pse bëhet kjo? Ta dini edhe këtë. Shumë shpejt tash shumica oficerëve të policisë të Tiranës apo mosun Tirosa gjithë Tirosa den babadem se kshu ja 2-3 nga këta thonë mi den babadem se do të bëjnë çepin aty lart. Ah, tani pse bëhet? Ska lidhje. Shumë shpejt ka ndryshim të drejtuesve të qarqeve politike në vend. Ëh. Ah. Kur vjen drejtuesi, më fal, kur vjen drejtuesi i ri, thot ky drejtori s'mpëlqen. Policia shefi komisariali nuk pëlqen. Nuk është ai që dua unë. Dhe to gradat kanë shtuar shportën e njerëzve që ai mund të përzihedhë. E kuptova. Jo forma, jo ligjore, po realiteti ky është. Tani mos bëjmë sikur. Ti lën dorë politikës tua? Dhe tani shporta, më fal, shporta është zgjeruar me emra, është zgjeruar me emra, dhe ty them të dje, un kam lexuar dhe kam parë të shkruhet nga këta vet që kanë fituar tani, që un jam drejtor këtu. Ti je shef komisariati këtu. Kan bër vet projektin. Ku do shpërndahen mas një muaj. Pa. Edhe unë, në përfundim të emisioni, do të shkojnë një letër, disa nga këta, do t'i fut një zartë, do t'i mbyth, dhe do t'i hafësh ditën që do emrohen këta. E do shikosh, është ajo që kam thënë, apo s'është ajo? Të lutem. Do ta bëjmë sfid. Të histori. Dhe atë do të diskutimi më i madh për të që është bërë. Dhe kjo fillon nga kjo. Loj. Do ta bësh me kamera. Është lojë. Po mund të bësh lojë. Jo me kamera se më shikojnë emrat atë. Jo me kamera. Ndrojnë ato. Të gjithë të gjithë kanë kamera sot. Unë mora vesh. Unë mora vesh. Kush vjen? Ja ta marr pak Fredi deri me një vetë. Jo, një sekondë. Unë mora vesh. Si produkti i këtyre konkurseve. Se kshu janë, janë bashkëta konkurse. Kush vjen drejtori i qarkut Tiranës? Vetëm siguroj që në zarf. Kush i vjen në Elbasan? Kush shkon në Durrës? Kush kthehet prapë këtu e aty? Si ndrohen komisariatet? Çfarë është kjo? Ç'është kjo? Loj pa filluar loja akoma? Pa u hapur, atë kjo s'është gar. S'është gar, kjo është e paraqitur. Atë kanë të drejtë të gjithë të pretendojnë të të bëjë. Atë e dalin konkluzionin që ti këtë konkurs jo vetëm e ke paraqitur, ë, por e ke bërë të paraplanifikuar që merrni shpejt këto një hyll dhe dy viza se e keni vendin gati këtu. Ja, kështu ja. O gjithë barabartë o lere fare anullohet komplet. Edhe në rastet e magjistraturës. Është një lëndë fjalë për shkollën e magjistraturës. Vetëm fjalë për ka ndërmjet magjistraturën, do të thishim, un pa shkollën ligjin, në përse dia. Ligji nuk lejon ankimet, kontestimet për rezultatet e provimit. Eto ligji shprehimisht. Ato mund kontestohen vetëm për çështje procedurale. Vetëm procedurale. Nuk mund kontestohet në komision përfundimi. Po nuk e di se si janë bërë tash si janë gjëra. Do të thotë që ka nevojë për një përgjigje urgjente, a e di? Çuditërisht, sa ishin veprime administrative që duhet gjysisht të bëhen gjysisht ai po një gjë tjetër. Dervishin. Përgjithsisht në kohën pra 32 vjet gjithmonë unë shoh pak më gjatë kur bëj këto analizat, kur janë bërë konkurset jashtme, unë kam parë që ato që janë në pushtet, e kanë atë dorën dhe fuqinë që të fusin njerëzit e tyre dhe e kanë pasur gjithë kohës. Pra nuk kemi shmangur dot kësaj pjese. Me forma nga më të ndryshme. Po, pra duke shkelur ligjin haptazi e tjera tjera. Por, ajo që është e re, që vjet e re, që vjen e re, vitet, dy vitet e fundit, apo aktualisht vitin e fundit, dhe që unë shoh, duke marë në analizë gradat e policisë, që foli pak më parë e zotëria, vetimun që po bëhet në polici, dy, dhe historinë që po flasim tani për magjistraturën. Shoh një fenomen tjetër, që ka aktor të tjerë, janë shtuar aktor të tjerë, nuk është vetëm politika përcaktuese, është dhe paraja që paguhet për të marrë një grad, për të kaluar vettingun, nuk e ditë magjistratura, se nuk kam të dhëna dhe nuk më shkojnë, domethënë nuk jam interesuar në njërë për të pjesë, por është dhe një faktor tjetër, edhe krimi. Ndikon edhe krimi. Shumë fort. Kur themi paraja... Pra, deri dje kemi pas vetëm politikën. Jo, krimi. Krimi për të vënë njerëzit e vetë, e për të kaluar, për të graduar njerëzit e vetë, dhe për të vetuar, për të kaluar në vetin njerëzit e vetë. Kjo është ajo që është... Edhe për bërë magjistratë fëmi të personave të krimit organizuar. Po, dhe kjo, me i fjalë... Magjistratë... Të magjistratë të bëhen djemë të biznesmenëve, të miqve të politikanëve, djemë të dënuarve, djemë të administratës, apo fëmijë të administratës, që janë linjë e fëmijëve, i vjetë fiksa e u ka bëjtja i doktor, ta se kam buajtur vetë. Po, kjo është e reja që të në shpivore. Ja, ta mbarova, Ferdinand. E mbarova, është shtuar krimi,
është tuar paraja, ka qenë deri dje vetëm politika ajo që vendoste. Kjo, jemi në situatë ku na thret çameti. Kjo është historia. Historia e magjistraturës ta mbaj. Po, ja ta kryej magjistraturën, do vi me një detyrë, edhe Albi ti kërkoj shumë ndjes për historia e magjistraturës. Me një herë mendimin e tij. Ktu ku kemi mbritur? Historia e magjistraturës duket se ka fillim. Jo patjetër. Ta deri unita. Shkolla magjistraturës dhe historia e kapjes së drejtësisë, unë kam përshtypjen se fillon që nga viti 2014 me fillimin e viteve 2016 kur u bë reforma në drejtësi. Të shpjegoj. Fakti që duan dhe e futën sistemin në kolaps me mungesë të theksuar të burimeve njerëzore. Fakti që institucione ndërkombëtare siç është komisioni më i rëndësishëm i vlerësimit, që është komisioni i Venecias, tha, bëni kujdes a keni apo jo burime njerëzore para se të fillojë reforma, që mos kalonin në emergjencë, mua më bën të kuptoj që majoranca në mënyrë malinje ka krijuar një situatë e cila do të çonte patjetër në kolaps dhe kolapsi kërkon zgjidhje urgjente. Zgjidhjet urgjente vinë nga magjistratura. Cilësia, le të themi, edhe cilësia, anashkaluar. Dhe çfarë po ndodh vitin e fundit, ne arritëm të kuptojmë që kjo zgjidhje malinje magjistraturës për të kapur në 40 vitet e ardhshme drejtësinë po funksionon. Uli numrin e personave që uli numrin e mesatarës, vuri në dyshim konkurset dhe provimet dhe vuri në dyshim integritetin e personave, sepse në listë një nga gazetarët kishte bënë një analizë, qëllonte që 70% e listës së magjistraturës ishin fondacioni Qemal Stafa i atashuar pranë Partisë Socialiste dhe 80% ishin punonjës të administratës thellësisht të politizuar të shtetit shqiptar dhe pjesa tjetër ishte me persona të dyshimt të ardhur nga prindër apo familjar të dënuar apo të personave të shkarkuar dhe nga vetëm dhe nga krimi. Ose më saktë nga krimi. Atëherë skema ka funksionuar e qartë. Do bëj një sistem të kolapsuar për të gjetur zgjidhje të menjëhershme. Atëherë mund të më thotë dikur çfarë ndryshimi ka nga maligniteti i zgjidhjes që u bë me 6 mujorët? Unë shiko, gjeni. Unë e di, një pyetje në rast se nuk ndërhyet, sot, atëherë sistemi bie që ti të kapur nga një parti dhe për 40 vite të ardhshme. Ajo është pasiguria, sepse do dalim edhe zoti Muçi, do dalim nga sistemi, por kur vinë dy prokurorë të tjerë që na kanë zvendësuar neve, prap nuk do bëjmë punën sakt, sepse thonë, po më hapi në një vetin tjetër dhe iki unë në shtëpi si çikën ata të tjerë. Ky është shembull. Po gjeni mund ta kishin siç e kanë ndarë këto janë 14 vjet pa zhurmë, mund ta kishin ndarë, se pa kështu është ndarë dhe vjet e para vjet, po është ndarë pa zhurmë. Si vjet u zhurmë? Pse u zhurmë dhe mungen? Sepse ata po ndajnë plaçka e luftës në Klapa. Kush është plaçka e luftës? Vëndet e vakante që u hapën në sistemin e drejtësisë. E luftës për sistemin e drejtësisë dhe tingull. Dhe po ndahet në fundat. Ata që u hapën në tingull, kur janë në fjalë, krijojnë kolaps të gjithë zgjidhje, kaq. Ka debat, nuk është lehtë për të bërë. Dhe bëj kolaps të gjithë zgjidhje, kaq. Nga gjithë biseda, ajo që unë kuptoj dhe që në përgjithësi njerëzit normal kuptojnë, është ne kalojmë nga korrupsioni i vogël me procedura, pra duke shkelur një procedurë, një ligj vogël, provime me goja apo provime me shkrimet e tjerë, deri nga korrupsioni që ka tek hipoteka apo te një dokument që me zi e marrim se na thonë jo shko aty të përplasemi atje në 7 institucione, deri tek ai korrupsioni i lartë, i cili kushton jetën një nënpunësi të shtetit, një polici, një gjyqtari, dhe deri te ai korrupsioni akoma më i lartë, i cili na kushton jetën të gjithëve si kom, që është vjedhja masive e taksa paguesve, por është edhe shkatrimi i shtetit në gjitha format e mundshme dhe të imagjinueshme, duke filluar që nga shpopullimi, që është një nga ato që ndodhin për shkak të kësaj situate në cilën ndodhet Shqipëria, e deri tek vjedhja masive edhe kishpërdorimi i të gjitha burimeve të mundshme dhe të imagjinueshme, që nga inceneratorët, siç e tham, deri tek 5 drejtorë të bashkisë, të cilët kishin krijuar një kompani dhe i jepnin tenderat e bashkisë kompanisë vet dhe pasaj punimet i bënin
me po me punëtorë të bashkisë. Ajo është super gjetje, atë krimi organizuar nga Brazilia të skemës. Jo tamam, realisht e ka ditë. Po është vjetër se skemë të mbysur. Ju nuk e kam marrë këtë shembull. Ja ta marrë dia. Po dëgjoj, po na solli shembuj që janë shumë aktual, të gjithë do ngelemi aty. Po kjo është ideja, pra ne përplasemi ditë pas dite me shembuj nga më të vegjël deri tek më të mëdhenj. Dhe mënyra se si për mendimin tim gjëja duhet diskutohet është secila është zgjidhja, se ne jemi mësuar që diskutojmë problematikën e jetojmë problematikën dhe theme nuk bëhet ky vend. Po në fakt ka zgjidhje të cilat mund të bëhen. Ka njerëz të cilët janë brenda sistemit, të cilët siç e thash pak më përpara e luftojnë edhe duke qenë brenda sistemit e luftojnë sistemin. Ka plot gjyqtarë të cilët janë të ndershëm, plot policë të cilët janë të ndershëm me gjithë kushtet në të cilat ndodhen, prapë vazhdojnë të luftojnë dhe ka një sër hapash të cilat duhet të ndërmerren dhe unë dua t'i them vetëm pak sekonda për të mos ju marr kohë. Ka instrumenta caktuara të cilat mund të ndërmerren. Një për parandalimin, sepse është shumë i rëndësishëm, dhe parandalimi si mund bëhet me gjëra nga më të thjeshtat. E para që është bërë ka qenë rritja e pagave, për shembull, dhe që duhet vazhdojë të bëhet. Okej? Okay? Që mos ketë nevojë ai polici me 40.000 lekë rrog të shkojë edhe të kërkojë ndonjë lekë më shumë etj. Por duhet që është shteti... ideal, po, domethënë po, po duhet vullneti që ti të shkosh aty, duhet të duash ta pastrosh. Duhet të duash pra ta pastrosh, po patjetër. Patjetër, po që ka instrumente. Vullneti është për të kundërtën. Për të kundërtën, po instrumentat janë. Pra, që nga parandalimi, tjetra është në, duke i dhënë qytetarëve fuqinë dhe instrumentat për të thënë jo vendimarrje të caktuara të cilat janë të gabuara, për shembull në rastin e prishjes së teatrit kombëtar, e cila ishte një skemë tërësisht korruptive në vetvete, pra një nga skemat më të liga që ka parë ky shtet, në qoftë se qytetarët do kishin instrumenta, si për shembull referendumi, të cilën ne nuk e kemi sot fatkeqësisht, do të ishte parandaluar kjo gjë. Shumë dakord. Ka një zgjidhje për shembull çfarë duhet bëjnë tani me këtë sistem që është, me këtë mekanizëm që ka. Këtë sistem që është ne dhe magistraturës që e shohin neve, nga afër çfarë po bëhet aty. Neve në rast të parë, ajo që duhet bëjmë është që të përmirësojmë legjislacionin. E para, si përmirësohet legjislacioni? Legjislacioni përmirësohet duke dhënë të qytetarëve drejtën për referendumet. Legjislacioni përmirësohet duke hapur sistemin zgjedhor dhe duke mos e bërë një sistem zgjedhor në cilin kanë fuqi vetëm dy njerëz të cilët janë kryetarët e partive të mëdha dhe gjithë të tjerët u përulen atyre sepse ndryshe nuk qëndrojnë dot brenda sistemit. Nga ana tjetër, ajo është një ushtrim që do vërtetuar çfarë produkti do të sjellë. Pikërisht prandaj, investimi tek monitorimi dhe tek auditimi i institucioneve që është bazë. Do fillojnë të bëjnë referendume, tamam. Jo, jo, absolutisht referendumet janë gjëja më e rëndësishme, nuk i blejnë dot referendumet sepse janë për gjëra të rëndësishme, po të paktën ti kemi, pastaj diskutojmë blien apo jo. E tjetra është auditimi dhe monitorimi, investimi tek monitorimi i institucioneve. Çfarë ndodhim në Bashkinë Tiranë? Këshilltarët do t'i monitorojnë Bashkinë Tiranë. Këshilltarët e Bashkisë Tiranë kërkuan një auditim që të bëhej. Pse gjithë këta drejtorë kishin ndërmarrë të gjitha këto shkelje ligjore dhe askurse kishte marrë vesh brenda institucionit, aq më pak drejtuesi i tij. Kërkuan një auditim, nuk ju dha kjo mundësi. Pra është shumë e rëndësishme që të investohet seriozisht tek shtet formimi. Si mund të investohet tjetër? Në për shembull, një nga propozimet që ne kemi bërë si lëvizje është një nga gjërat që mund të bëhet është një ligj i cili parashikon 25 vjet dënim për të gjithë ata zyrtarë të lartë të cilët dënohen për korrupsion. Okej? Okay? Sepse forcimi i ligjit dhe nga ana tjetër forcimi i dënimeve është gjëja kryesore, sepse çfarë ndodh? Neve kemi kur... dy avokatë në studio. Kemi gjëra të shkurtra që kanë që nuk kanë dënime fikse këta. Po mirë, ne kemi ngritën, ngritën veshët kur e dëgjuan. Është shumë e rëndësishme sepse diskutuan pak më përpara dhe për amnistinë. U kujtuan para 90-s dënoheshin me vdekje për kur dilje deficit në tregti. Po tash tani e po se nuk është zgjidhja. Nuk janë këto, por ama forcimi i ligjit 1 dhe forcimi i dënimeve 2 është shumë serioz sepse ne nuk mund të shkojmë dhe të flasim për korrupsionin, të kemi kalë betejë korrupsionin dhe një ditë pastaj të bashkojnë të gjitha partitë politike bashkë edhe të votojnë amnistinë. Dhe me atë amnisti dalin drejtorët e korrupsionit. Duke sikur është e thjeshtë, po forcimi i ligjit në vetvete si term. Forcimi i zbatimit të ligjit. Po pra, është zbatimi. Ligji është ai që është. Jo, ka dy koncepte. Një zbatimi i ligjit nuk duhet të ketë dy mënyra, duhet të ketë një mënyrë dhe kjo. Forcimi i zbatimit të ligjit është më saktë. Një minutë, është plot forcimi i ligjit, pra i plotësimi atyre vakumeve që në ligj mund të krijojnë problematika dhe tjetra është forcimi i zbatimit ligjeve nëpërmjet këtyre instrumentave që ne thamë dhe e treta është patjetër që duke qenë se korrupsioni në një farë mënyre duke normalizuar ne kemi kthyer në kulturë
bëhet edhe nga ana sociale, edhe duke luftuar pa ndëshkueshmërinë, e cila kthehet në parandalim në vetvete, dhe nga ana tjetër, edhe duke bërë ndërgjegjësimin e njerëzve dhe duke rritur kapacitetet edhe të atyre njerëzve që janë brenda institucioneve dhe të qytetarëve, se cilat janë instrumentat që mund të përdorin të zezën ta bësh të bardhë në një fraksion të Shqipërisë. Si mund të rriten? Jo, një pyetje kjo retorike. Si mund të rriten kapacitetet në Shqipëri kur pjesa kryesore 90% e studentëve ikin në shtetet? Kur gjithë studentët që kanë shqiptarë. Presoj të kem mundësi ta. Gjithë personat që kanë ikin në shtetet. Duhet të dhën mundësi këtu, edhe të kthehen, edhe të shndrojnë këtu në vendin e tyre. Ke diçka për të? Kjo shohim ta nuk kthehet më njëri. Jo, absolutisht kthehen, ata kanë të gjithë dëshirën për të kthyer. Ish përndarës diskutimi, po një esencë. Me ke pasur luksin, le të themi, ta dëgjosh qetë gjithë debatin. E ndoqë shumë qetë të gjithë debatin, kemi dalë nga tema, në hapur shumë tema. Të gjitha janë brënda tema, se tema në vetë vete po u hapë është një thesë shumë i madhë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Atëherë, përvazhdoj logikën e politikanës, sepse po t'i edhe është një sy paneli, do më thonë, ndër të fëtuarit, ka avokat, ka gazetar, ka dhe një politikane. Zonja politikane... Më shumë si aktiviste e kemi ftuar Red Lirën, që është edhe shumë e njohur me raportet, politikanë, po gjithsesi, pa tjetër. Unë nuk e di se si e keni ftuar ju, Jonida, por zonja po bën politikë, po bën fushat. Në qëtë atë do me thënë, leta analizojmë pak fushatën që zonja po bën. Fushatë antikorupcion, besoj. Po, për tjetër, ja, po të në lini do t'ju a shpjegaj. Zonja konstaton, bën konstatimet mira, por nuk jep zgjidhje, nuk jep propozime. Po sa po i dhalë, zonja? Do me thëmë, është profili që pada shumë durim, a kam një orë 20 minuta që ju të gjaj. Nuk nërpreba asë kam. Atëherë, zgjidhja, e vetë një zgjidhje që ta zonja, edhe e kam shnuar, është rritja e pagave, që këta do me thënë të mos të undohen nga krimi, nga korupcioni, etj. Politika populiste, Jonida, nga politika reale, di ku ndryshon? Pikërisht do me thënë tek propozimet e pabazuara. Do të parë shembull shumë konkret. Një politikan, belg, francez, gjerman, suedez, europian, quheni çfarë doni, thotë, unë do rrisë rrogat e punonjësve të policisë dhe të gjyqësorit, do të rrisë të rroga me kaq përqind, kjo do më bëhet një total prej kaq parash, për t'i gjetur këtu para, unë do të tatoj administratën 5% më shumë, do t'i marrë këto para dhe do t'i paguaj këta më shumë. Kurse policistët duan edhe votën e administratës, edhe votën e këtyre të cilëve do t'ju rrisin rrogat. Dhe nuk thonë se ku do t'i gjenë ato para. Nuk e di, kjo më duket shumë flagrante. Atëherë, do t'i kthehemi pak asaj temës raporteve, Jonida? Të lutem, nëse mundesh të kthehesh te raporti, se dua të shkoj në publicitetin e fundit. Ja, dhe një përgjigje, se më drejtua direkt. Jo, kemi pak kohë. Po, nuk dua të mbetem tek zgjidhjet politike se ku do gjendem paratë që ky vend të ndryshojë. Është shumë e thjeshtë ku gjendem paratë. Këtë mund ta diskutojmë në një moment tjetër kur fokusin ta kemi aty. Është shumë e thjeshtë, fare. Unë nuk merrem më me këtë, domethënë, po unë kisha ardhur në një emision me disa tema të caktuara, jo në një emision ku bëhet propagandë politike dhe këtë nuk mund të mos e dëm duke. Po, fushata nga propaganda nuk janë e njëjta gjë. Domethënë, ndaje mendjen. E konsideron propaganda apo e konsideron fushatë? Dhe është problemi tek zgjidhjet, se këtu pastaj ikim fare nga tema. Megjithse shqetësimi jot ishte që të rinim tek tema. PR, Jonida, është emri modern që i kemi dhënë propagandës. Është fakt e njëjta gjë. Më thënë, po flasim për të njëjtën gjë. Propaganda ka marrë një konotacion negativ tani dhe quhen PR. Është e njëjta gjë. Më lërë se duhet të kemi dëgjuar për raportet. Po të lutem, po. Amerikan dhe për raportet në përgjithësi. Tek e fundit kjo është tema kryesore. Pikërisht. Atëherë, sepse kjo krijon një konfuzion. Do të thënë raportet ndërkombëtare dhe qëndrimet e diplomatëve. Kohët e fundit erdhi në Tiranë sekretari amerikan i shtetit, zoti Antony Blinken, me lëvdata të forta për qeverinë shqiptare dhe për kryeministrin shqiptar. Dhe tashmë na vjen një raport amerikan që e nxinë në totalin e tij, e nxinë historinë në Shqipëri, domethënë situata në Shqipëri është e kontuzes. Dhe qytetarët u mendojnë se konfuzohen.
domethënë, cila është e vërteta? Është i vërtet raporti apo është e vërtet fjala e sekretarit amerikan të shtetit zotit Blinken? E njëjta gjë na ka ndodhur më parë në vitin 2012 me sekretaren amerikane të shtetit të kohës zonjën Hillary Clinton, dhe me raportet e kohës dhe me realitetin politik kohës. Domethënë, qoftë se zoti Blinken sot na thot se, ne kemi një kryeministër dhe një qeverisje të mrekullueshme, dhe zonja Clinton ato është e dje që nëse doni të mësoni demokracinë, hajdeni në Tiranë. Ndërkohë që kemi raportet atyre viteve që janë akoma aty dhe kemi këtë raport aktual. Atëherë, unë mendoj se çfarë mendojnë shtetet e fuqishme, domethënë ose Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shtetin shqiptar, ne këtë të vërtetë e gjejmë nëpër raportet periodike vjetore që këto shtete bëjnë. Me këtë vërtet, nuk mund të presim nga prononcimet e diplomatëve perëndimor, sepse prioriteti i diplomacive është të ruaj marrëdhëniet me shtetet e treta, dhe të shikoj dhe me thonë interesat e shteteve të bashkuara ose qoftë bashkimit evropian. Dhe në qoftë se sekretari amerikan i shtetit, në të gjitha vizitat e ti, do të thoshtë ato që a i mendonte, në një botë e cila është 70% e përbërë nga shtetet korruptuara, amerikanëve do ju duhet të mbyllni në ambasadat e tyre në përbotë. Kështu që ne kemi sjelljen diplomatike, kemi dhe raporte të cilat na thonë vërtetën. Ne nuk mund të presim nga zoti Blinken vinë në Tiranë dhe të thotë kryeministri shqiptar që ju zotëri kryesoni një qeverisje të korruptuar. Qartë. Do të ishte praktikisht domethënë fundi i marrëdhënieve diplomatike. Të vërtetat ne na vinë nëpërmjet raporteve, të cilat domethënë hartohen nga ekspertë dhe nuk përbëjnë një problem diplomatik, sepse diplomatët thonë zotëri, kanë ekspertët tanë, këto kanë bërë re, këto bëhet thonë. E kuptoj. Megjithatë, të vërtetat ne si shqiptar nuk kemi pse i shohim as nëpër raportet ndërkombëtare. Ne i shohim, ne jetojmë këtu, ne kemi gazetarë që raportojnë këtu, ne kemi skandalet këtu. Domethënë, ne nuk na duhet një pasqyrë që na vjen nga Bruxelles apo nga Washingtoni për ta realitetin. Shqipëria është këtu bijem po, këtu bijem dakord gjithë. Ajo çfarë shohim ne është shumë do me thënë se ke diçka për të shtuar Karamuço, ka dhe një përgjigje drejtuar direkt zotit. Edila, po të lutem në mënyrë të përmbledhur se nuk dua të ngelem tek. Jo, pa tjetër, po ideja është pse diskutojmë nga ana politike, sepse si që thamë, politika është rënja edhe e luftës ndaj korrupsionit, edhe e mbështetjes së korrupsionit. Pikërisht prandaj diskutohet nga ana politike, sepse krimi i organizuar nuk do të ishte aq i fortë në Shqipëri, nëse nuk do të lidheshe. Kjo na duhet. Si? Se do rrisësh rrogat. Po. Na tregu ku do të shkosh. Ja, një minutë. Po shikoj kur të filloj fushata elektorale. Kemi mundësi ta vendosim përpara zonjën dhe ti themi ku do të gjesh paratë. Ja them unë për një sekondë ku gjendem paratë. Për një minutë. Mendimi dhe strategjia. Po arritet paratë. Ju lutem, do më lini të aqet. Më rrogat në mos ka po i ku do më lini të aqoj dërë në fund. Ideja është në qovë se krimi organizuar nuk do të ishte i lidhur me politikën, ne nuk do të ishim këto nivellet krimit organizuar në Shqipëri. Dhe nga në tjetër, problematika kryesore është ne kemi parë dhe kemi frikë të flasim për politikën, sepse kemi parë gjithmonë politikën si atë që i krijon problemet dhe është atë që i zgjidh problemet. Realisht duhet të jetë ajo që i zgjidh problemet. Tani, zotria thotë që unë dhash vetëm një alternativë që ishte rritja e pagave. Nuk më ka dëgjuar me vëmendje, sepse dhash disa alternativa. Besoj unë studio i dëgjua dhe pyetja është ku do i gjesh lekët. Lekët gjenden te 430 milion euro korruptive që janë dhënë për inceneratorët. Gjenden te 1.3 miliard lekë të cilat çdo vit KLSH-ja, kontrolli i lartë i shtetit, i gjen si shkelje nëpër institucione. Shqipëria 1.3 miliard euro dhe 1.3 miliard euro të cilat KLSH-ja i gjen si shkelje nëpër institucione dhe të cilat mund të vijeshin edhe për rritje pagash, edhe për rritje pensionesh dhe ky nuk është populizëm. Ky është një politikë reale e cila e përgjigjet qytetarëve aty ku duhet të përgjigjet. Që të jetë politikë reale duhet të tashojmë ushtrimin të zbatuar në realitet. Edhe e që lufton korrupsionin pa te. Jo të lutem, jo dëgjo, më the pak për para se jemi nga tema. Tani po mundohesh të më qëndrosh në